Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Ibn Kajimi, Allahu e mëshiroft, tregon se prej udhëzimit të profetit, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të, dhe prej traditës e tij gjatë muajit të Ramazanit, ishte edhe specifikimi i këtij muaji me adhurime nga më të ndryshmet. Xhibrili, paqja qoftë mbi të, i mësonte Kur'anin gjatë këtij muaji. E kur e takonte atë, ai ishte më i shpejt në bujari se vetë era. Ishte më bujari ndër njerëzit. E më së shumti, bujarin e shtonte gjatë këtij muaji. Gjatë këtij muaji shtonte lëmoshën, jepte sadaka, ndihmonte të varfrit, shtonte leximin e Kur'anit, namazit, përkujtimit ndaj Allahut të madhëruar, si dhe vetmohej në xhami për të adhuruar Allahun e madhërisëm. Profeti, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të, e veçonte muajin e Ramazanit me adhurime që nuk i bënte zakonisht në muajt e tjerë. Të parët thoshin: ushqimi i shpirtit është shpirti i dijes, e nuk është haja e aspija, nuk të bën dobi asgjë sasia, nëse ti nuk e nje Zotin tënd. Profeti, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të, ishte prej atyre që më së shumti përkujtonin Allahun e madhëruar, që më së shumti adhuronin Allahun, andaj dhe e kishte bërë muajin e Ramazanit sezon adhurimesh, kohë për kujtimin ndaj Zotit të tij dhe leximit të Kuranit.